Tetova do të ketë dy gjimnaze. Vendimi për themelimin e gjimnazit të ri është marrë më dhjetë shkurt në seansë qeveritare. Televizioni koha ka arritur të siguroj vendimin e qeveris ku je pet mendim pozitiv që në detov të themelohet gjimnazi i dytë. Qeveria e shqyrtoj informatën për dhënjë të mendimit për themelim të shkollësëre të mesme. gjimnazit të dytë në komunën e detovës e miratoj informatën dhe në pajtim meninin dhjet alinea 2 nga ligji për arsim të mesëm dhe mendim pozitiv për themelimin e shkollësë mesme. Biznesmen e Dajtof, që ndronë në vendimin e qeveris në seancën e djetë shkurtit. Burime të televizionit koha, ndërko kanë bërë të ditur se gjimnazi i ri që do të themelohet në të do të në nëmbaj emrin 7 marsi, kurse i njëti do tjeti vendosë në objektin e shkollës filore Bratës Fomigjeni në Drenovec. Ky vendimi qeveris duhet të vendoset para këshillit të komunës së detovës. Meret vërse seansa do të nëmbajet ditën në e ente gjëtjavës arshme. Kryetari i këshillit të komunës e detovës Hisen Gjemaili ka konfirmuar se në seansin e radhës me kërkista sektorit për arsim në komunën e detovës e njëta pikë do tjetë në rendite. Me siguri se gjimnazi i dytë apo paralel në detovë do të filloj të funksionoj në shtator pra në vitin e arshëm mësimorë ende nuk ka informacione, por me siguri se do të kemi drejtime të reja në këtë gjimnas. Filimish, gjimnazi i dy do tjeti vendosu në lagjën drejnoves në kuadrë të objektit të shkollës filore mi gjeni. Për këtë kemi një konsensus në këshillin e tetovës dhe mendojmë se kjo pike rendit të ditës, ditën e entet e javës a arshme do të përkrahet nga të gjithë këshilltarët, deklaroj Gjema Ili. Nga komuna e tetovës në nënvizojnë si në të ardhmen do të shqyrtojnë disa vende ku do të ndërtoj objekti ri i gjimnazit të dytë të tetovës. Nuk përjashtojnë mundësia që në afërsi të stadiumit të qytetit të ndërtohet objekti ri, por edhe si opcion është kazerma e qytetit, por kjo ngell në të ardhmen të parashiet, tha Gjemaili.